Efiziente Verwaltung, die. Ekonomia gjermane është e gatshme të investojë nëse ka përshtypjen se lëviz në një terren të sigurt nga pikpamja ligjore, duke shfrytzuar epërsitë dhe mundësitë që ofron vendi, por duke besuar në mos ndryshimin e befë të kontratave. Janë marrë një sër masash për të nxitur investimet, por ka nevojë për më shumë ndërhyrje. Duhet thënë se ka edhe pengesa të tjera për kapërcimin e të cilave duhet punuar, si për shembull krijimi apo ndërtimi një administrate eficiente publike. Apo lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Me këtë mesazh të fortë, kancelarja gjermane Angela Merkel e përfundoi vizitën e saj në Shqipëri në korrik të 2015-s. Ndërkohë, muaj më pas, biznesi gjerman në Shqipëri ngre të njëjtat shqetësime. Faktor të vlerësuar si penges për zgjedhjen e Shqipërisë si destinacion investimesh janë forcimi i shtetit të së drejtës, administrata publike, pa parashikueshmëria politikave ekonomike, transparenca tendrave si dhe lufta kundër informalitetit dhe korrupsionit. Shteti së drejtës dhe taksat, biznesi gjermane mendojnë se firmat e huaja kontrollojnë 20 herë më shumë se vendaset. Nga anketa 56% e bizneseve e cilësojnë situatën ekonomike të keqe, ndërsa Shqipëria shihet si vendi i fundit në rajon, të cilin do të zgjidhin investitorët gjermanë. 38% e kompanive të anketuara e vlerësojnë situatën ekonomike si të kënaqshme dhe 56% e tyre e vlerësojnë si të keqe. Shqipëria duhet të bëjë përmirësim për të bërë atraktive, pasi nga 20 vende që janë në anketë është rënditur në vendin e parafundit. Në këtë anketim kanë marrë pjesë 1623 kompani nga të gjitha vendet e rajonit, nga të cilat 40 ishin nga Shqipëria.